Mirë të nderuar teleshikues, ne rikthehemi sërish në studio në këtë transmetim të drejtpërdrejtë këtu në ekranin e televizionit Fax News. Vijojmë të mbetemi po së bashku në hapësirën e intervistës. Përgjatë minutave në vijim do të ndalemi tek të gjitha zhvillimet të cilat vijnë nga rajoni dhe konkretisht do të flasim për Kosovën dhe duket sikur Kosova të paktën gjatë ditëve të fundit ka patur një vëmendje të shtuar. Kjo edhe për shkak të zhvillimeve të brendshme politike me moskonstituimin për herën e 33 radhazi, por edhe me zhvillimet të cilat lidhen dhe janë në vazhdimësi të negociatave sa i takon diskutimeve për marrëdhëniet ndërmjet Kosovës dhe Serbisë dhe pikërisht kjo çështje është vendosur dhe ka dalë sërish në pah edhe nëpërmjet një deklarate të dhënë nga vetë presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Donald Trump. Këto e shumë të tjera do të kemi mundësi t'i diskutojmë në një komunikim të drejtpërdrejtë me zotin Lulzim Veliu, analist. Zoti Veliu, të përshëndes, faleminderit që je sot në Fax News. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Zoti Veliu, Kosova nuk po di ende që të krijojë qeverinë e saj. Ka dështuar për herë të 33 radhazi seanca për konstituimin e përbërjes së re parlamentare të dalë nga zgjedhjet e 9 shkurtit. Ka dështuar po ashtu edhe iniciativa e ndërmarrë për një votim të fshehtë për zgjedhjen e kryeparlamentarit. E di që e kemi diskutuar shpeshherë këtë çështje dhe në një farë mënyre është kthyer tashmë në një monotoni dhe mbase jemi duke përsëritur të njëjtat gjëra, por çfarë shkakton në politikën e vendit pikërisht kjo situatë dhe ky ngërç i krijuar? Po, herën e fundit kur ne kemi biseduar së bashku për mos konstituimin e parlamentit, kemi pasur më tepër se 20 seancë, tentativa të seancës për të dështuara. Ja tani kemi 33 dhe me sa duket do të vazhdojnë në këtë avaz dhe është për keqardhje ajo çfarë po ndodh në Kosovë dhe çfarë po ndodh me institucionet e Republikës së Kosovës, të cilat në asnjë mënyrë nuk po arrijnë të gjejnë një, pra po flasim për subjektet politike që nuk po arrijnë të gjejnë një konsensus për krijimin e një qeverie, pra krijimin e një koalicioni në mes të partive politike, e si rrjedhojë kësaj do të kishim konstituimin e parlamentit, por edhe krijimin edhe të qeverisë së ardhshme. Mirë po, ja që më duket se në politikën në Kosovë, pra politikën kosovare, është bërë shumë më rëndësishme subjektet politike, individë të caktuar, se ndoshta interesi i përgjithshëm i vendit dhe i votuesve. Unë desha të them nga këtu ose t'ju bëj një thirrje të gjithë liderëve politik, por edhe deputetëve të veçantë, pra të partive të cilat janë pjesë e parlamentit të ri të zgjedhur, që të reflektojnë dhe të kenë respektin kundrejt votuesve të tyre, se nuk duhet një gjë, nuk duhet të harrojnë se edhe në qoftë se nuk arrijmë krijimin e institucioneve dhe të shkojmë në zgjedhje të parakohshme, këta sërish duhet të kthehen të të njëjtit votues dhe të kërkojnë votat e tyre dhe nuk di me çfarë fytyre do të na dalin ata përballë në një të ardhme të afërt dhe të kërkojnë votat sërish. Pra, është e paimagjinueshme se si mund të kalojnë 33 tentativa dhe të mos kemi reflektim nga asnjëri subjekt edhe nga asnjë deputet i veçantë i cili do të hapte rrugën ndoshta për të zgjedhur kryetari i kuvendit në mënyrë që të futet në afate, të futemi në afate ligjore, pra si ne të gjithë e dimë se në qoftë se zgjidhet kryetari i parlamentit, atëherë i mandatuari për kryeministër ka 15 ditë kohë që të krijojë shumicën dhe në rast se nuk e arrit të krijojë shumicën, atëherë e hup mundësinë për të krijuar qeverinë. Pra, kjo është me rëndësi që të kalohet ky ngërç në mënyrë të futem në afate ligjore, sepse në këtë mënyrë po vuan vetëm Kosova, po vuajnë qytetarët e Republikës së Kosovës, kemi shumë procese që kanë mbetur në gjysmë të rrugës dhe procese të cilat nuk do ecin para pa krijimin e institucioneve të Kosovës. Ja tani kemi edhe rreth bisedimeve, kemi edhe tentativa të reja, kemi edhe iniciativa të reja, kemi edhe ndërhyrje edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndërsa ne jemi ndalur në vend qendror dhe bëhemi sikur nuk është duke ndodhur asgjë. Kjo është e papranueshme. Ndërkaq, zoti Veliu, kujt i shërben në një farë mënyre gjithë kjo situatë e keqe? e në të cilën ndodhet Kosova gjithmonë, flas politikisht. A i shërben dikujt? Për fat keq, për fat keq Kosovës dhe qytetarëve të të saj nuk i shërben. Po nuk mund të themi se ju shërben as partive politike, se edhe ajo që drejton me qeverinë në detyrë apo qeverinë e cila tani ma ka kaluar të gjitha afatet e saj, nuk është se mund t'i shërbejë se është një qeveri e cila ka me mandatin e saj ka vetëm vetëm detyrime administrative dhe nuk ka kompetencë për asnjë vendim ekzekutiv dhe nuk nuk e besoj që mund t'i shërbejë as atyre. Pra ndoshta mund mund të t'ju shërbejë ndonjë faktori të jashtëm apo të të atyre që nuk e duan Kosovën, nuk ja duan interesin, domethënë nuk kanë interes për zhvillimin e Kosovës dhe ajo ndoshta mund t'ju shkojë atyre për shtati, por jo qytetarëve të Republikës së Kosovës. Ndërkaq dua të ndalem në një tjetër çështje me po kaq shumë rëndësi zoti Veliu, ju e dini dhe i keni ndjekur patjetër të gjitha zhvillimet, presidenti serb Aleksandër Vuçiç ka lëshuar një deklaratë të fortë gjatë një interviste të dhënë për mediat vendase lidhur me Kosovën. Presidenti serb ka thënë se gjërat do të do të ndryshojnë dhe gjithmonë sipas tij Beogradi do të fitojë mbi Kosovën. Ky i fundit ka nënvizuar se ndryshimet globale po ndodhin ngadalë, por me siguri dhe në një farë mënyre lë të nënkuptohet që Serbia mund të fitojë nga nga këto ndryshime globale. Në në momentin kur e dëgjojmë si deklaratë, si arrijmë që ta kuptojmë nga këndvështrimi jonë dhe ta analizojmë zoti Veliu? Fillimisht pa patur parasysh marrëdhëniet me Kosovën, në parim si deklaratë e Vuçiç, çfarë lë të nënkuptojë? Po jo jo, kjo kjo nuk ka të bëjë aspak me marrëdhëniet me Kosovën. Mirëpo Vuçiqi mundohet të sheh më larg, Vuçiqi është më i kujdesshëm për pozicionin që e ka dhe detyrat e tij kundrejt elektoratit dhe kundrejt shtetit të tij, sesa e gjithë klasa politike në Kosovë, e cila e cila në të gjithë kohën interes parësor ka pasur pozicionet dhe dhe mbajtjen e pushtetit ose ardhjen në pushtet dhe nuk ka menduar asgjë më larg. Duke unë mendoj se të gjithë atë çfarë e ka thënë zoti Vuçiq e e bazon në në gjeopolitikë, pra në situatën aktuale çfarë është duke ndodhur në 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 gjithë botën, pra me problematikat e njëpasnjëshme dhe me me krizat që nuk kanë të ndalur e kemi jemi në rrezikshmëri të lartë që apo mund të themi që nga lufta e dytë botërore nuk kemi qenë më afër luftës së tretë botërore asnjëherë dhe në rast të ndryshimit në, në po flasim në arenën ndërkombëtare në atë botërore të fuqive të mëdha dhe në rast se i plotësohet dëshira e Vuçiqit që në një luftë që botërore në të cilën do të jetë Amerika do dali si humbase, atëherë Serbia do të jetë fituese në krah me Rusinë dhe në dhe në çdo rast pra kur je fitues atëherë e pretendimet janë më të mëdha për të marrur dhe dhe zaptuar toka apo ndoshta e mendon edhe një një për, gjithëpërfshirje e në rast të një lufte një lufte botërore Ata do të kenë synim dhe do ta do ta synojnë që Kosovën për për ta sulmuar dhe për ta rikthyer sërish në kthetrat e saj. Mirëpo unë unë mendoj se më tepër e gjithë deklarata më tepër mund të jetë edhe populiste për shkak të problematikave të tij që ka në vend, për shkak të protestave të shumta që janë të pandalshme njëra pas tjetrës, mundohet t'i t'i ndërlidhë këta dy faktorë në mënyrë që para elektoratit të tij dhe para të gjithë asaj mase të dëshpëruar në politikat e tij të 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 dalë më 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 i fuqishëm dhe më mirë. Unë jam më se i sigurt se Kosova tani më i ka dalur nga dora dora Serbisë dhe Serbia mund të sheh ëndrra të tilla, mirëpo një rikthim të saj në Kosovë atë nuk do të arrijë asnjëherë, jo Vuçiqi po as shumë pasardhës të tij. Ndërkaq, ndalemi pak dhe diskutojmë sa i takon edhe procesit të bisedimeve, sa i takon marrëdhënieve Kosovë-Serbi. Zoti Veliu, duket sikur nuk ka patur zhvillime të paktën që prej herës së fundit që ne kemi komentuar mbi këto mbi këtë çështje për hir të së vërtetës. A janë këto diskutime të mbetura në tavolinë apo kemi dhe shohim tentativa në në vijim? Jo, jo, unë mendoj se jo tani, por ne nuk do të kemi asgjë deri në krijimin e qeverisë së Kosovës. Pra se kjo qeverisje e thashë më herët nuk ka një mandat për të vendosur asgjë, pra kryen vetëm detyrime administrative dhe ndërkombëtare, po fillojmë nga evropianët, të cilët e kanë në dorë një marrëveshje që në parim është pranuar nga të dyja palët, si nga Kosova ashtu edhe nga Serbia, mirëpo në për të cilën marrëveshje nuk janë bërë veprime të tjera që për të futur në funksion dhe për të shtrirë si marrëveshje dhe ata në çdo mënyrë janë të interesuar që marrëveshja franko-gjermane që njihet si franko-gjermane për normalizimin e marrëdhënieve në mes të Kosovës dhe Serbisë, të futet në zbatim, të pranohet nga të dyja palët dhe të fillojë normalizimi i marrëdhënieve në mes të këtyre dy vendeve. Në këtë kontekst, pra, i emëruari i ri i Bashkimit Evropian për negociatat ka vizituar Prishtinën dhe Beogradit, ka pasur takime me zëvendëskryeministrin e Kosovës, me zëvendëskryeministrin në detyrë, zotin si më kujtohet tani emri, Besnik Bislimi, ka pasur takime edhe me Serbinë, mirë po më tutje nuk mund të shkohet derisa nuk kemi një qeveri në Kosovë. Unë mendoj se në momentin që Kosova do ta zgjedh problemin e brendshëm dhe do të kemi një qeveri funksionale, njëra nga problematikat e para me të cilët do të merret ajo qeveri do të ketë dialogun me Serbinë dhe nuk do të mund t'i ikë atij dialogu kush do të qoftë që do të jetë kryeministri i ardhshëm i Kosovës, qoftë zoti Kurti apo qoftë dikush nga opozita. Mirë po, ditëve të fundit kemi pasur sinjale edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vetë nga presidenti Trump. Unë jam habitur me thënë të drejtën se ku po e gjen kohën zoti Trump që të merret me çështjen e Kosovës në këtë situatë çfarë ndodhemi tani pas fillimit të luftës, pas fillimit të luftës edhe në mes të Izraelit dhe Iranit. Pra, në botë ka shumë problematika. Kemi problematika të mëdha dhe të pa imagjinueshme më herët, duke filluar nga Ukraina, Rusia, për të vazhduar me rripin e Gazës, pastaj me sulmet që janë bërë në mes të Indisë e Pakistanit. Këtu po flasim për dy vende apo fuqi bërthamore që janë, pra si Pakistani ashtu edhe India, e për të vazhduar pastaj edhe me sulmet e fundit që janë duke u bërë në mes të dy vendeve, pra Iranit dhe Izraelit, që janë dy fuqitë kryesore në lindjen e mesme. Unë me thënë të drejtën jam habitur si ka gjetur atë moment që të merret me problemin e Kosovës. Dhe ne e kemi diskutuar edhe kohë më parë, dhe unë e druaj shumë se në qoftë se ne nuk do të jemi të kujdesshëm e të merremi me situatën e dialogut dhe të vazhdojmë atë me evropianët, është shumë e rrezikshme që sërish në tavolinë të na vije marrëveshja e kohë më parshme e arrit, pra apo tentativja për të bërë marrëveshje për korrigjimin e kufijve në mes të dy vendeve, e ajo marrëveshje nuk është e mirë për Kosovën, është shumë e dëmshme dhe në atë rast Kosova do dalë humbëse nga ajo marrëveshje. Se pasi ne e dim shumë mirë se Trumpi nuk është një personalitet që lejon negocim të pafund, siç është duke ndodhur tash e sa vite në dialogun në mes të Kosovës dhe Serbisë. Pra është i njohur se ai don zgjedhje të menjëhershme. Pra me një ulje në tavolinë e don epilogun përfundimtar. Absolutisht, por kjo deklarat e presidentit Trump sa i takon çështjes së Kosovës dhe marrëdhënies kësaj të fundit me Serbinë, a mos ndoshta është një sinjal që Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë kudo dhe kurdo pavarësisht situatës globale shumë të rënduar për hir të së vërtetës, kjo për shkak të disa fronteve të luftës në botë aktualisht, zoti Veliu? Por mendoj se jo vetëm ajo, mirë po unë mendoj se ditë më parë. Ndoshta do të ishte, ndoshta edhe ka qenë si kundërpërgjigje ndaj asaj marrëveshje që ditë më parë e bëri e bëri Kosova me Shtetet e Bashkuara për çështjen e emigrantëve. Dhe unë mendoj se aty ka ka një indicie që e ka shtyrë zotin Trump duke pasur afër veti edhe Grenellin, një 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 diplomat i njohur për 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 Ballkanin e sidomos për Kosovën, i cili në fakt nuk ka marrëdhënie të mira me kryeministrin aktual, kryeministrin në detyrë të Kosovës dhe me sa duket ai është shumë i interesuar që procesin në e dialogut në mes të dy vendeve të marrë vetë në dorë, e vetëm për një gjë, Edhe ajo është krejt personale për të treguar se është i suksesshëm dhe si diplomat i ri, pra ka arritur të bëjë një marrëveshje në mes të vendeve, pra për të treguar rezultatet në punën e tij. E më duket që kjo këto Unë te fundi fundit po po aludoj se këto mund të jenë disa nga shtytësit që në këtë rast zoti Trump ka përmendur edhe edhe Kosovën e Serbinë. Po në qoftë se do të kishim në në realitet një ndërhyrje të drejtpërdrejtë të SHBA-ve, pavarësisht se gjithmonë përfaqësitë e SHBA-ve i kemi patur për sa i takon çështjes së marrëdhënieve Kosovë-Serbi, por në qoftë se do të ishte më e shtuar këtë herë, zoti Veliu, mbase do të kishim një një kthesë të kësaj historie dhe një ndryshim të kursit? Po, Është fakt se Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë gjithë mbrapa gjithë asaj çfarë ka ndodhur, edhe pse i gjithë procesi i dialogut është udhëhequr dhe drejtuar nga Shtetet e Bashkimit Evropian. Një gjë nuk duhet të harrojmë, Kosova është Evropë, Kosova gjeografikisht i takon kësaj pjese të bote dhe ne nuk mund të marrim vendime pa pa europianët, pasi që ne në një të ardhme të afërt pretendojmë që edhe Kosova, sikurse edhe të gjitha vendet e tjera të rajonit të jemi pjesë e Bashkimit Europian dhe në qoftë se do të kemi tentativa, siç kishte kohë më parë nga Putini, nga Trumpi në rastin e Ukrainës kur bëri bisedime me Rusinë pa pjesëmarrjen e evropianëve, ajo nuk do të ishte e mirë. Ajo nuk nuk do të na sillte rezultat. Por unë mendoj që një mbikëqyrje dhe një përcjellje e gjithë procesit, siç ka ndodhur deri më tani, të vazhdojë edhe tani dhe të jetë një presion më i shtuar i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, e sidomos kundrejt Serbisë, pasi ajo është që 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 pengon gjitha proceset, ajo është që bën marrëveshje nuk realizon, ajo ka ka më, ka shumë marrëveshje të cilat i ka nënshkruar edhe në vitin 2013, 14, 15 e të, e, e nuk janë realizuar as asnjëra nga to, e jo të këmbëngulim vetëm Po mirë, në një farë mënyre edhe vetë kryeministri në detyrë Albin Kurti këtë gjë pikërisht i kërkoi SHBA-ve të ushtrohet një një trysni kundrejt Beogradit në mënyrë që të finalizohen të gjitha bisedimet sa i takon marrëdhënieve Kosovë-Serbi deri në arritjen e marrëveshjeve përfundimtare, pavarësisht se Serbia nuk e ka zbatuar marrëveshjen e fundit të firmosur. Me këtë deklaratë ka dalë Kosova zyrtare. Po, është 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 fakt se ashtu ka dalur, mirëpo një gjë nuk duhet të harrojmë se kur ne kërkojmë presion të Shteteve të Bashkuara të Amerikës kundrejt Serbisë në këtë rast apo edhe të Bashkimit Evropian kundrejt Rusisë, kundrejt Serbisë, e atëherë edhe ne duhet të jemi ata që kryejmë detyrat e shtëpisë. Ne kemi pasur një rast shumë të mirë përgjatë 4 viteve të mandatit të zotit Biden që një pjesë të mirë të kësaj marrëveshjes ta çojmë shumë para, mirëpo kemi këmbgulur në shumë gjëra duke mos realizuar marrëveshjet të arritura apo duke tentuar që t'ju ikim atyre që i kemi nënshkruar dhe kemi ardhur deri në këtë situatë ku tani më ka ardhur në atë pozicion që pa realizimin e Asociacionit të Komunave me shumicë serbe në Kosovë, nuk do të ketë vazhdim të procesit dhe në këtë pikë kanë ngelur serbët dhe nuk shkojnë tutje. Ne kemi pasur një draft statut kohë më parë që është dërguar Gjykatës Kushtetuese dhe i është kthyer nga Gjykata Kushtetuese, nuk është refuzuar si draft, por janë refuzuar disa pikat e asaj atij drafti që kanë qenë kundrejt kushtet kundrejt me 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 kushtetutën e Republikës së Kosovës. Qeveria aktuale. Është dashur që të merr dhe të bëjë përmirësimet që i ka kërkuar Gjykata Kushtetuese dhe të pranon asociacionin me shumë e për komunat me shumicë serbe. Nuk ka rrugëdalje tjetër. Është marrëveshje ndërkombëtare dhe përtej saj nuk kemi ku të shkojmë. Nuk e pranojmë sot, do ta pranojmë nesër. Mirëpo, nesër do të vijnë me kushte të tjera. Dhe një gjë e tillë ndodhi. Pse ndodhi një pse e them se ndodhi një gjë e tillë? Me marrëveshjen e marr e e Brukselit dhe me anekset e Ohrit është pranuar asociacioni për për komunat me shumicë serbe dhe në në atë asociacion përveç të tjerash është futur edhe arbitrazhi që më herët nuk ka qenë. Çka do të thotë që serbët me Asociacionin e pranuar nga qeveria e kaluar, nga qeveria në detyrë, pra me marrëveshjen e fundit, për çdo vendim të qeverisë së Kosovës e kanë mundësinë për të dërguar në arbitrazh. E ne e dimë se si janë arbitrazhet ndërkombëtare, sa zgjasin dhe çfarë mund t'i sjellin Kosovës vendimet e arbitrazhit. E qartë. Zoti Veliu, faleminderit shumë për të gjithë këtë analizë të situatës të përcjellë për Fax News në këtë komunikim të drejtpërdrejtë, si gjithmonë është kënaqësi të kemi mendimin dhe opinionin tuaj. Faleminderit, kënaqësia është e imja. Ne do të shkëputemi në publicitet.